të flasësh për përgatitjen për muajin e Ramazanit, ki mundësi që ta thërësh me fjalë të ndryshme, ki mundësi me pika të ndryshme, me përdor ajete, hadithe kështu me radhë, për çka funi? Funi është që mos tim këtë Ramazan që na hi vjet. Që kjo është këtë esenca. Fundi është që na në këtë Ramazan të kalojmë më mirë se vitin e kaluar. Që kjo është qëllimi. Fundi është që atë që nuk kemi pas mundësi të arrijmë në Ramazanin e kaluar të arrijmë këtë Ramazan. S'ka këtë filozofi të rëndë. Është shumë është e thjeshtë. Një qëllim esencial në Ramazan është më të falë gjunahet. Duhet më të falë gjunahet. Dhe duhet më bëj gati për çdo gjunahet. Po çush më e bëj kësaj pune? Çush më bëj gati më falë gjunahet në Ramazan? Allahu Jalla wa Ala thot në Kur'an, në surën Hujurat, "Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Allahu thot ai që nuk pendohet është zullumçar. Çush pretë që zullumçarit më i ra rahmeti për mia thon. Zullumçari veç pret lahnet dhe goditja, s'pret rahmet. Allah dhëtë kush nuk pendohet, fa ulaika humuz zalimun. Ata janë zullumçar. A në qyrë këna mundësina më u bo gati për të në u falë mëkatet në Ramazan. E para që bosh gati është ta shtosh në vetën tënde për ushmërin dhe nënçmimin dhe përbuzin për Allahut Azza wa Jall. Qysh ndodh kjo? Tash vllazni është dukar muaj Ramazanit. Ne duhet më na fal gjunahet. Gjunahet e tuja kush i den më mirë se Allahu kurkush. Apo tash për më të fal gjunahet në Ramazan, thash duhesh me shpeshtu tash vetmin me Allahun Azza wa Jall. Duke edhe në këtë vetmi detyrat e kryesore për më të falë, një të folë për qëllim, më të falë gjunahet, detyrat e kryesore është më ullë një qash i vetmuar me Allahun Azza wa Jall, edhe me anis me ndi keqardhje të madhe për krejt gjunahet që ke bo dhe i shash i para Zotit të në. Të thënë Allah Jalla wa Ala, o Zot, unë e shem kërkushi. Qështu të po, qështu thuj Allah të zhjë. Unë në njëri shumë i keq. Unë në njëri që veç ti manë mu, se unë e smeritoj me konë me këto. Qështu thuj Allah të, mësuj njerëzve. Se njerëzve ke që përdorë, në përflasë me Allah, qështu me folë. Po, sari mërzuj Arab, ti ma ke falë, unë e petë më këthuj. Unë e petë për du ti ma falë. Në qësish dialogu të nënçmimit, të përbuzit, që nuk të bjen men, kur të falsh këtë keqe, nuk të bjen men as një punë e mirë që të e bëptë. Nga se si kur Zoti Ibn Qayyim rahimullah, sherri më i madh, apo që shtojmë na guri kryesor, që njeri merr në thu në rrugën e tij te Allahu xhallahu ala, është puna e tij e mirë. A kuptot? Njeri duke thënë ka Allahu xhallahu ala shumë mirë. Merr në thu. Në çka merr në thu? Merr në thu punën e tij të mirë. E çet, nuk u bë këta, edhe këta e kumbuan thon. Punë të mira, thotë Ibn Qayyim, qitën për mas. Dhe nuk kthesh më kurrë në thonë atë. Përpara e kive gjunahet edhe qëllimi ka janis atë. Edhe din se çto nuk çon çatje, duhet me hiq atë. Që kjo është udha e drejt Allahu xhallahu ala. Ai tash nuk je në situatë ku dush mund mund që Arab unë kum boçi shtot, e kum boçi të mirë, e un kon gjithë mirë, i me kon diku në vend tam, më ti kish grakse punë kështu, a din tash i bën dëgjues normal me falti mu gjunahet. Që ashtu nuk i falen gjunahet kush vet me Zotin që shtot. Ose kush mendon që shtot. Pika e parë dhe kryesore është, do çka, me ndi nënçmimin për ulën, nevojën e madhe që ki për Allahun xhallahu me ta falë ato. Me një keq vetën ato. Me shpejt turpin që ki për Allahu subhanahu wa taala. Me ndin vetën tonë se bojë ta fali Allahu xhallahu një gjuna, kjo është më e mirë se këtë dynjen me ta dhon ato. Kush hin me që ndjen Ramazan ja fal Allahu xhallahu ato. A kuptot? S'po them kjo përgatitje, ndjeni sa thonë, me përgatitje, me thonë vetes merr filan. A din që gjuna kur e ki bo? Ti e din shumë mirë, Allah e din. Ti nuk kena tash lajka të bo. Jemi ato që të njema mirë se ti tash. Kry puna, do të ketë pirët me jek ato. S'u thash vetmosh, nuk jemi me dikën. Veç ti edhe ai vet ato. I thush vetes ato. A din çto kur e ki bo? E tash më bo Allah e më fal. Allahu akbar sabota. O Zot, çdo të më fal mu, s'ka më gzim më sonë. Unë s'të shka kush e përjeton që sot begati, falën e mëkateve, i falën mëkatet në Ramazan. Ku e ki gjetë të hoqë, që ku e këmë gjetë? Ka thonë Ibn Mesudi, leweditu, kësha pas dëshirë shumë, që Allahu xhallahu ala veç një gjuna me falë, e pastaj qyrë dojnë të më thiri njerëzit atë.
Nëse Allah më falë në gjuna, e njerëzit i harrojnë këtë ato që ka kanë marrë për me ilmin, se Abdullah ibn Mesudi në ka e njërë, si të si ibn Mesudit, e dijet. Ka thonë kësha pasë e pasaj edhe ibn Rautha më thira, se kom gale më thonë. Rautha në bërë të në baglës të lopës. Ta një dhe shumë më thonë se kom gale, veç me di që Allah në gjuna ma ka falë. Ose ka thonë ibn Mesudi radiallahu ta'ala anhu në tjetër, kësha pasë që Allah veç në gjuna ma falë. E pasaj le të harrote e prejar dhe jam mos për kom gale. E kur kam pyet pe katën ky qef jote i madh për këtë punë, ka thonë nga sallahu xhallahu ala la maghfiratun min Allahi wa rahma khairun mimma yajma'un. Allahu për la maghfira, ka një falë pe Zoti wa rahme, edhe një rahmet i Allahut me të prek, Allahu kon khairun mimma yajma'un. Është më e mirë se krejt ato që ata tjetër mbledhin ato. Çfarë mbledhin tjetër? Autoritet, pozit, pushtet, para, keq ka njerëz lakmojnë. Allahu po thotë veç një gjuna me ta falën ty robi jam. Apo është më e mirë se keq e këmja për ty me jallon. A kupton ti këtë punë? Kush me çit kuptim në Ramazan për hari i koft falë gjunat. Mos harra. O vllai nderuam, apo motër nderuam, kur do të ndëgjoni këtë fjalë. Mos harra. Se Ramazan e kalum, ja pa të dhon një besë Allahu te dhe te. Le ke dhon një besë. Do pika i pa të vendos atje para në Ramazan, pas ke pa mujt mi mri, mu me koni mirë. Apo, edhe kur ka kalu Ramazani, ja ke dhënë Allah të besë, se kur vjen tjetër në kam i kryopën. Që Ramazan, që i takim, i zbatimit të premtimit që e petën, Allah të me konë me mirë, është të ardhë, ki kujdes prapë. A ke thonë vetë që ki me konë me mirë? A ke thonë? Gjdo kush për një, kur ka kalu Ramazani, kur arë Bajrami, i në gëzu për të punë, më ka thonë që si të vjen i arshmi, inshallah, qërë, që i arshmi që ja ka petun besin Allahut, se në qato komendruhune që i erdha pëtën. Pregaditu për tëaqu fjallën në vend që ja ka petun Zotit tja pëtën. Që ka që pëtën me thonë? Qatë fjallë që ja ke dhunë Zotit që unë veç mos ardhë këtë Ramazani, unë e këmë që në vend, bënu gati me që në vend se që erdha një pëtën. A din so kanë metë për udhe, s'kan minë Ramazan me dalë për me që në vend fjallën ty Allahut po ta mundësën. A din? Ka plot që i ka në Allahot veç të mësat Ramazan i ashëm, edhe i ka marë Allahu për udhatën. Se ka mundësu Allahu që t'ja lajnë bosh në Ramazan i ashëm, ty si duke do me ta mundësu Allahu azhjera. Në kjo ndërë në veti. Kjo është privilegj në veti. Privilegj në veti. Allahu Gjelle wa Ala nuk i ka bërë kërkujt për me afatizu kur dënë dikush mund reqë. Por në qofë se, manën me mirë këtë regull. Allahu Azza wa Gjelle nuk ja ka bërë kërkujt për me ashtu jetën deri në kohën që njëri e ka caktuar më përmirësu. Nuk ja ka bërë. Por në qofë se të shtyjnë deri kur ke dashti, diesët ka nëru shumë apëta. Diesët ka nëru shumë. Ka mujtë me të marë para 5 mujve. Që kështë e pasë me thonë? Pse ke li po përmirësu në Ramazan? A po shkru në dikuna? Të meraj kur dënë. Por në qofë se Allahu Gjelle wa Ala t'jap jetë deri në kohën kur ti ke zgjedhë mund req, atër dije se përgjësi e madhe ke huna për. Që ti vetë ke thonë që shtabë. Ramazani vëzni ka ardhë, Allahu Gjelle wa Ala në ka pur Ramazani apo, që të mësën ty se qysh me i përsos punë të për. Ramazan, ndoshta mujnë me thonë, agjerimi është vepra e vetme, që nuk i qare pa e që din në fund për me marem në agjerim. Namazi 5 rënditi që është apo, që se falë sabatin e drejkën, o se falë i këndin e akshamin dhe jasin. A mund më ndikur që se falë? Jo së në thotë, sa i të si ke falë 5, por së në kërkush që se falë. Apo? Mirë, për në qofë që janis me agjeru në sifër, në 3, një këndi, 5 minute para akshamit e prish, krejta e që i ke bo, a thotë dikur që i kënë gjunu ja apëta. Po në gjunova, krejt e këmë gjunu, 95%, 99%, se ke qute në fund apëta. Pare, agjerimi, ka thonë Allah Gjelle Wala, agjerani leallekum tettekun, që kjo mësën desh në dëvëshmëris. E qa dëvëshmëria? Me nis për Allah edhe me betis për gjennet apëta. Që kjo është dëvëshmëria? Sa punë të neve, ersohen, të ravëm, se i munga një për këtë dy komponente apëta. Andaj agjerimi të mësën të këtë dërsa.